Përshëndetje fëmijë të dashur, për shpresoj që jeni mirë. Sot po besoj që nuk e keni harruar që është data 1 qershor. Dhe kjo datë ose kjo ditë ju dedikohet pikërisht juve, sepse është dita ndërkombëtare e fëmijëve. Ne, me qenë se është dita juaj, nuk do t'ju mundojmë shumë dhe t'ju ngarkojmë me literatura ose detyra, por do të mundojmë vetëm të diskutojmë më shumë për këtë ditë sepse festohet. Po ashtu edhe në librin e leximit e keni një poezi e cila quhet Kushtetuta e fëmijëve dhe gjeni në librin e leximit faqe 224, ku një ftoj që të bëni gati dhe të merrni librat. E kemi një thënie e cila thotë: Të gjithë fëmijët meritojnë të rriten e të bëhen njerëz të shëndetshëm, të edukuar dhe të aftë, pavarësisht se ku dhe kur kanë lindur. Pra, po e shohim që të gjithë ju meritoni që të rriteni dhe të jeni të shëndetshëm. Të shohim se çfarë është një qershori. Pra, një qershori është dita ndërkombëtare e fëmijëve. Atë ditë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenevë, prandaj edhe festohet në këtë ditë. E ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Dhe një qershori zakonisht ose konkretisht është si lloj proteste nga fëmijët, por që bëhet në fund të lojrave, për shkak se duhet t'i themi jo dhunës dhe cenimit të drejtave. Ju keni të drejta dhe duhet t'i respektoni të gjitha ato, por edhe ju duhet t'i respektoni të drejtat e të tjerëve. Tani du të shohim se cilat janë të drejtat të fëmijëve. E kemi diskutuar edhe më parë, por do t'i shohim se cilat janë disa të drejta, të cilat gjendën në kushtetutë. Fëmijët kanë të drejtë të arsimohen se cili fëmijë ka të drejtë të shkojë në shkollë dhe të mësojë. Fëmijët kanë të drejtë të jenë të barabartë, pra jo dikush të vlerësohet më shumë e dikush më pak, por të gjithë të jenë të barabartë, pavarësisht racës, gjinisë, moshës, apo edhe fesë. Ne jemi të gjithë të barabartë. Fëmijët kanë të drejtë të kenë një familje, të argëtohen, të gjithë kemi të drejtën e lojës ose të argëtimit, dhe fëmijët kanë të drejtë që të ushqehen dhe të jetojnë shëndetshëm. Pra, këto të drejta dhe shumë të drejta të tjera janë të përmbledhura në Konventën për të drejtat e fëmijëve, e cila, pra, është edhe kushtetuta ku janë të shkruara të gjitha nenet të cilat të respektohen dhe zbatohen për të drejtat e juaja. Tani unë kërkoj nga ju që të shkruani 3 të drejta që do të doje të kishe dhe të janë muhuar. Nëse nuk e asnjë e cilat është muhuar, mund të shkruash vetëm 3 të drejta të tua, të cilat po besoj që tash më i din. Kur ti përfundosh këtu, ne po fillojmë që të lexojmë edhe poezinë. Pra besoj që e ke hapur librin dhe e lexojmë Kushtetuta e fëmijëve, neni 16. Ta shohim se çfarë do thotë, çfarë ka të shkruar në nenin e 16 të Kushtetutës. Shkuan kohët kur fëmijët në asnjë rast s'kishin të drejtë. Ti shprehnin gjithë pa drejtësitë, që bëheshin nga të mëdhenjtë. Tash ata shprehen lirisht që mungan e ku u dhëmë. Din të bëjnë edhe me gisht nga njeriu që i në përkëm. Njëherë dëgjova të thotë një ekspert i ligjësive: më humanja në këtë botë është kushtetuta e fëmijëve. Pra po e shohim një poezi e cila i ka fjalët e kushtetutës së fëmijëve të nenit 16. Kur ta përfundosh leximin, duhet të shkruash me fjalët e tua se çfarë tregon. Strofa ne, ose strofa e parë që ka tregon, strofa e dytë dhe strofa e tretë. Pra në këtë formë, ti do ta komentosh apo të tregosh për mbajtjen e kësaj poezie. Për të rikujtuar pak se çfarë është poezia, ne do ta bëjmë vetëm një përsëritje shumë të vogël.
Poezia ose virsha është një tekst i shkruar në vargje që shpreh ndjenja, emocione, gjendje shpirtërore dhe mendimet të poetit. Pra edhe jo mundeni që ta shkruani një poezi për një qëshorin dhe të shprehni ndjenjat dhe mendimet të tua në atë rast ti je poeti. Poezia dim që shkruhet në vargje dhe këtu e kemi marrë një strofë nga poezia që lexuam. Pra vargu, e dim që janë rreshtet të poezis, strofa, e dim që është pjesa, dhe rima, e dim që është përputhja e rrokjeve në fund të vargje. Tani, unë juftoj që të plotësoni edhe detyrat e shtëpis, ku ju duhet të formoni ndo një kapel e një qëshorit në të drejtat e tua. Pra po e shenë në ekran dhe po e shenë në figurë, se si kam paraqitur unë punimin në një kapeleje, ku të duhet të bësh në form të ylberit, mund të ngjyrosësh pastaj, dhe e shkruan në mes unë kam të drejtë, dhe në ngjyra të ylberit, ti mund të shkruash të drejtat, shambull mund të shkojnë në shkollë, të arsimojnë me tjerë. Pra, fëmijë të dashur, urime një qëshori, dita juaj dhe për asnjë moment mos e dorëzoni që të respektoni dhe të luftoni për të drejtat të juaja. Jo, ti themi, jo dhunës. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.